dhe dhe funksionon, është gjë më mirë dhe më dhënë që kjo organizatë të arritë dhe e kam bajtë të faktë në funksionin e sipër. Ne bizë dhe ardhem dhe shka të të shtuar? Pa, mund të shtoj dhe qanë në lidhe me këtë, si kurse u thave nga paraforësit, një nga detyrat kryesore të themelimit të shoqatësi është ruajtja e kulturës shqiptare të shqiptarë që vinë dhe në mënyrë të veçantë brezat e ri të cilët e kanë më të vështirë këtë. Dhe një mënyrë transmetimi i këtyre elementëve kulturore është e gazeta. Në gazetën shqipe që ne kemi janë disa rubrika, midis rubrikave që më përmendja është edhe rubrika letrare aty dhe ne botojmë her pas here informacione nga krimet e tjera në Shqipëri, po edhe elemente të tjerë, këndi familjare, gjithë këto ndikojnë në transmetimin e elementëve kulturore në rrugë veçantë breziri i njëve shqiptarë që jetojnë këtu në krime pohare. Zoti janë një pyetje tjetër për ju. Kopshti Nën Tereza është, me sa di unë, është projekti më i ri i shoqatës shqiptare amerikane, së pak në së fundit. A mund të elaboroni dhe të na tregoni më tepër për këtë projekt dhe fazat në të cilat ndodhet? Gjithashtu Zoti Neta dhe ju mund të elaboroni pyetjet. Kopshti kulturor është po të një nga rritet më të mëdha në qoftë se ne gjenë ta realizojmë. Tani është në fazat e fazat e para. Sa po kemi fituar të drejtën nga qyteti i Klevlandit, që të lejojmë të vazhdojnë punimet. Projekti me qëllime më i afër të pare, ose ajo si tuaj projekti me përse që du të realizojmë, është që ne të marim application të qyteti i Klevlandit, e cila kërkon një projekt me antë një arkitekti. Ne du të regojmë exacti se qëtë do të regoj edhe ku që ndronë, dhe qëpar qëllime shka, si kopsë dhe gjithë qëtë do të afroj. Sot të gjitha duan putër në një projekt. Me një është apo t'jenë gati, dhe dërëzën që këtë klientit dhe atere meret një ratimi po finimtare. Do pavarësisht se kjo, ne diskutojmë të vënë emri Nën Tereza, faktikisht është me të vërtet shumë rëndësishme, këtë do të ndëmoj për shumë gjera para, shumë njëri dhe njopin se kush ka qenë Nën Tereza, kontributi sa që ka pasur për Shqiprin, edhe për gjithë botën, duke u afruar me këtë emër dhe afrohemi shumë komunitet të tjera, jo vetëm këtu në Klivlendet, po edhe në gjithë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ashtu edhe kush të dojë edhe nga ato në përbot, të të bëjë kontributin që kërkojnë investime shumë të mëdha që ky kopës të vazhdojë të funksionojë siç duhet. Po, zotë Meta? Në lidhje me kopshtin kulturor, unë mendoj nga informacionet që unë di në Klivlendet e Ria, jetojnë about rreth 100 nacionalitete dhe nga këto 100 nacionalitete rreth 20 kanë kopsht kulturor. Në këtë kuadër, kjo statistik është një tregus shumë në nësi significativ që ne me gjithë se jemi një vëndi vogël arritëm të marim një pjesë tokë ati për të pasqyruar element kulturës tonë kombëtare. Dhe në këtë aspekt del në mënyrë a priori sa e rëndësishme ka qenë themelimi i shoqatës që parë dhe për këtë kam merit veçan themelusit dhe në mënyrë veçan në një bredi. Pani? Diçka më tepër, ne ishim në një mbledhje të qiruar para një javë me bordi drejtues, themelues të qytetit dhe disa biznesmen, ne diskutuam atje jemi në fillimet e procesit dhe krijuam pasqoj jemi në fazën fillestare të krijimit të dy grupeve. Një grup i cili do merr me problemet financiare sepse kërkohet me radhë pranë mbështetje financiare që të realizohen apo që ne kemi në plan, dhe së dyti dhe një grup tjetër i cili do merret me çfarë do të bëjmë në atë kopsh kulturor. Zoti Bakia, ju si një nga themeluesit kryesor të shoqatës shqiptare amerikane të Klivlandit dhe gjithashtu kryetari i saj për një kohë shumë të gjatë, ju përmendët edhe bordin e shoqatës. A ka mundësi të na flisni pak më shumë për strukturën organizative të shoqatës shqiptare amerikane të Klivlandit? Po. Shoqata ka i rregulluar. Aty janë përfshirë detyrat që ka së cili, që nga presidenti, kryetari e merat. Dhe është ndarë për realizimin e detyrave edhe për të gjithë anëtarëve të bordit drejtues. E para është të detyrat që i mbulon kryetarin dhe nën kryetarin dhe presidentin, detyrat për të ndihmuar dhe ato që kanë pika, të ndihmuar sa më mirë komunitetin për të integruar në dhe në ato që u përmendëm në fazën e parë. Njëkohësisht edhe për të ruajtur dhe çdo muaj takim edhe cakton plan pune se çfarë do bëhet për muajin tjetër. Tashi konkretisht ka grup, pastaj ndan në grupe, grupi i edukimit ku përfshihet
për shkollën e gjuhës shqipe. Fillimisht ishte edhe për anglishtën. Tashi shikohet që për anglishtën nuk është shumë nevoja, sepse e para është akoma do ketë ka nevojë, po ka kaluar dorë të dytë, ndërsa fillimi ishte dorë të parë. Ishte e para. Sepse njerëzit vinin anglisht, kurse tashi jemi shtuar kaq shumë, sa ka forma që edhe vetë shteti, ose Ohio këtu, ose Clevelandi, ka kushte palas për të mësuar anglishtën. Edhe njerëzit vetëm sa u tregojnë ata, nuk krijojnë vetë shoqata me shkollat që kanë këtu të krijojnë kushte vetëm për shqiptarët që bënë në fillim, fillimisht. Tash ka filluar kurset, para 2 vjetës filloj kursi gjuhë shqipe, ku angazhohen, edhe këtu jam edhe detyra tash që janë darë brenda bordit, personat që meren me problemin e kursit. Kuptohet, ata kanë qenë mësues në Shqipëri, kanë mësues, kështu që thotë, plus edhe kontaktet me shkollat këtu, që si të organizohen kurset. Është ana ekonomike e bordit, dhe është treasury, që jo, ka dy persona, se ke account në bank, logarin bank, dhe ka dy persona dhe kryetari tre janë të si të është përgjegjë për të firmosur dhe vetë kontroli i logaris në si është, që do bërë, në videve në antarësit, pagesë antarësit. Ka për sportin, ne kemi një skuadër futbolli, e cila ka kërur rezultate shumë të mira. Shqipja e dajemi. Dhe në fillimisht ishte edhe u thasë që fillon e gazeta, fillimisht filloj me një newsletter, me letrë që i pëshin lajnet, qoftë për mirë, qoftë për keqë, brenda komitetit, informacion, çdo muaj. Shpëndash, kërësisht në përvëzënde ku shqiptarët në lidhe që në përshëmë në për kafenera, u shpëndash, tarde, ose në për restorante, ose në për shkolla, ose në biznese që kështë në shqiptarë. Edhe tek ajo e lejkuri. Ka dhe një përfaqësues i cili është për marrëdhëniet me komunitetet e tjera. A i mbam të njohë për gjithë aktivitetet që kanë komunitetet e tjera, takime, zgjedhje, se përmëndi pak, zoti Jani atë, që këtu në Cleveland janë 117 komunitete. Eshtë nga më të pasë si qytet në Amerikë për komunitete, dhe janë shumë të organizuar. Dhe kuptohet që edhe me ata të kemi lidhje, aq më tepër për rastin, me këtë mendon që ky rast do shërbej shumë mirë për këtë kopshtin që do krijohet për në shoqata jonë, ku mendohet që dhe vendosët busi në madrë i në të erdhës, e kuptohet që do kërkone dhe fonde, që që një nga rrugët do jetë me komunitetet e tjera, po kuptohet ashtë me këtë rrasë të vërtire dhe gjithë shqiptarëve dhe sa fakt ashtë në Amerikë, a që më tërë duke të lunga këllë vëllë në biznesmen, që edhe me kemi bine që do kontribuarit. Pa ka shumë kërë është organizimi. Zoti Bakia, mi që përmëndët edhe eksistentën e një ekipi shqiptarë futbolin, ku në Shqipëland, fakë që kështë një fakë që unë janë vetë pjesëtari si ekipi, dhe pra në dhe pyte ime është për Zoti Meta, që i kryetari aktuali shoqatës, dhe qëtë se Zoti Meta mund të flisë një fakë për beprimtarin kulturore dhe sportive të shoqatës shqiptarë amerikane të Shqipëlandit, dhe si organizohen të gjëra dhe në mënyrë që gjithë komunitetit të lidhet dhe bëj bashkë. Ne normalisht si shoqat jemi munduar të zhvillojmë aktivitete kulturore të ndryshme, ndër aktivitetet është aktiviteti sportiv që si kurse dhjet eksistenta ekipit tonë të futbolit, ekipit futbolit e gjithon realisht dhe ka pasur rezultate shumë të mira. Në momentet traktuara janë hasur probleme financiare me sponsorizimet të biznesmenë shqiptarë e mundur që ka përcejmë këto, dhe në përgjësia ekipi ka qenë suksesëm dhe vazhdo në të luaj dhe nemi krenar për këtë ekip që kemi. Gjithashtu, shoqata jonë vazhdimisht ka pasur aktivitetet ndryshme, duke mos të mjaftuar thjesht në aktivitetet që ne bëjmë të për të organizuara si ato të festimit të festës flamurit, ne festuam gjithashtu pamarsin e Kosovës,
dhe kjo ishte një ceremoni shumë e bukur me pjesëmarrje të gjerë të gjithë shqiptarëve që jetojnë në Northeast Ohio. Gjithashtu kemi zhvilluar aktivitete nga ndryshme si piknik në zonat caktuara ku kemi familje shqiptare që kanë një territor më të gjerë gjatë periudhës së verës, kanë vlera pozitive.